Tanja, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Para prak ishtë sot nuk lëvis termometri me asme 0.5 grad. Pra, mbetemi në një ditë në zetë. Po mos rritet më shumë. Pikërisht këtë ne themi në prezantimin tonë të tretë, në fakt, kemi rritje të temperaturave. Por sot mbetet maksimumi rreth 40 gradëve. Thjesht është sposuar maksimumi nga jugu dhe qendra zhvendoset edhe drejt veriperëndimit ku mund të fitojmë Shkodrën. Megjithatë, edhe dita e sotme nuk ka ndryshime të ndjeshme krahasuar me një ditë më parë. Kemi kryesisht kthjellimin në territor, brendësi atleta dhe kalimtare në pjesën e dytë të ditës në veri dhe veri lindje. Ndërsa termometri në orët e mëngjesit ka qëndruar në të njëjtat vlera, 18 gradë shënon minimumi në zonat malore, ndërkohë nga 22 në 26 vlerat minimale të mëngjesit të sotëm në vijën bregdetare rreth 26 gradë Celsius, ndërsa përgjithsisht 22 deri në 24 më në brendësi të territorit. Çfarë pritet të ndodhë në orët e mesditës? Kemi një rënje të lehtë të vlerave termike në zonat malore. Nuk kemi më 39 saç që shënuar një ditë më parë, sot kemi deri në 38 gradë Celsius maksimumi në zonat malore, pritet sërish të zona më e nxehtë në shtrinë malore do të jetë kuksi, qarku i kuksit. Në zonat perëndimore, kryesisht në vijën bregdetare, termometri i mesditës së sotme do të qëndrojë rreth 37 gradë Celsius dhe presim 40 gradë Celsius në disa qytete të shtrirës perëndimore, Kopliku, Shkodra, Tirana, Elbasani, Berati, Firi, Gjirokastra dhe Përmeti. Këto janë qytetet të cilat do të shënojnë 40 ose lehtësisht mbi 40 gradë Celsius. Pra nuk është se kemi sot intensifikim të nxehtit, qëndrojmë pak a shumë, madje me një rënje të lehtë të temperaturave në zonat malore, kryesisht në veri lindje ku do të kemi prezencë të vranësireve kalimtare. Megjithatë, mbetet një ditë thuajse pa qëndrim sa dita e hënë. Nga nesër dhe në vijim, ne presim, si kudre kemi thënë dhe më herë, dhe shumë shpesh këtu në ADYCNN, që do të kemi rritje të lehtë të temperaturave, kulmi pritet gjatë ditës të njëjtë dhe të premte. Dhe, po e themi paraprakisht, nuk kemi pse rezervojmë për lajmin e mirë, fundi i muajit korrik nuk do të jetë ashtu siç e prisnim, shumë i nxehtë, por zbret maksimumi në 36. Oh, pra do të kemi. Apo 37 gradë Celsius. Gjithsesi, pra ka tingëllon shumë lart, ka shpresë në mes të kohës. Ka dritje shile në fund të tunelit për fundin, por do na duhet të presim fundin e muajit korrik. Mirë, Tanja, shihemi pak më vonë.